Mëngjesin e 14 gushtit 1929, forcat greke nisën një tjetër ofensivë. Brigada e 41 e mbështetur me një regjiment artillerie dhe një skuadrilje aeroplanesh bombardues vazhduan sulmet e tyre kundër Shqipërisë. Në këtë ditë grekët hodhën më shumë se 2000 predha artillerie në tokën shqiptare, të katunde Tresteni, Kapshtice dhe Bollë, si dhe në qytetin e Bilishtit. Nga goditjet e artillerisë mbetën 5 civil të vrarë edhe u shkaktuan dëme materiale në disa shpit katundeve të mësipërme. Në bazë komunikatave të Ministrisë së Mbrojtjes të vitit 1950, nga rreth 49 provokacionet e ushtrisë greke në kufirin jugor të Shqipërisë, mbetën të vrarë 29 ushtarë dhe oficerë të ushtrisë tonë. Por duke llogaritur dhe dëmet që u shkaktuan civil të parmatosur, kjo shifër duhet këtë tjenë me lartë. Ndërkohë që në komunikat thuhet se në bazë dëshmive të mbledhura nga robërit e luftës, forcat tona i kanë shkaktuar ushtrisë greke mbi 300 të vrarë dhe 500 të plagosur, ndërsa 270 tjerë u ka përobër. Gusht 1929, tanket greke u vendosën në afërsi të kufirit shqiptar. Arsyetimi grek ishte se në tokat shqiptare fshiheshin partizanët që sulmonin qeverinë greke. Në incidentet në kufi u vunë në përdorim të gjithë armët. Në sulmin e 25 gushtit, forcat greke sulmuan me aviacion, artilleri dhe tre tanke. Sipas komunikatës operative të Ministrisë së Mbrojtjes, ky ka qenë nga sulmet më të mirë organizuara nga ushtria greke, por që u arrit të ndalej nga Palajon dhe ushtria greke u zbrapsh në tokën e saj. Përveç incidenteve, shërbimet greke filluan dhe infiltrimin e agjentëve sekret në territoret shqiptare. Në vitin 1950, në fshatin Bozhigrad, apo si që quhet ndryshe Miras, u zhvillua gjyqi kundër disa tashtu quajturve agent, me gjithë se ky gjyqi u shëndrua në një show popullor, ku askush nuk mund vërteton dhe implikimin e banorëve. U cilësuan si agent grek Qazim Sina, Qanise Skolari dhe Myslim Biskalari, sepse kishin hyrë në tokën tonë dhe zhvilluan aktivitet spionazhi. Madje atje u akuzuan edhe për një plan për të vrarë kolonelin Petri Dume. Në linjë spionazhit, generali grek Vasil Melaj rekruton një sër minoritarë shqiptarë dhe kryon në organizatën anti-shqiptare Mavi, fronti për qëtërimin e Borjo e Pirit. Si pas ishë oficerit të sigurimit Bekim Budo, minoritarët Spiridon Vlahoni, Pandelejmon Kotokoni, Vasil Shahini dhe Jani Diamanti ishin themeluesit e kësaj organizate. Qëllimi ishte riaktivizimi i shërbimeve greke për çështjen e Borjo e Pirit, në kushtet e një Shqipërie ku sundonte regjimi komunist. Provokacionet dhe sulmet sporadike vazhduan edhe gjatë vitit 1950. Në 18 shkurt, një grup ushtarësh grek në zonën e postës Sopikut u futën 600 metra në tokën shqiptare dhe i bën prit njësitit të shërbimit postës që shkonte në pikën e vërtetimit. Në këtë incident me të ivrar ushtari Bendo Buzo, ndërsa një ushtar tjetër u zhurmë nga grekët. Pas ardhjes së përforcimeve nga repartet shqiptare, njësit i grek u largua. Provokacioni 24 majit 1950 ishte një nga më agresiv të atyre viteve. Një batalion grek i përforcuar me artilleri kërkoi të merrte majin e Çukapecit, nga ku mund të kontrollonte territorin e Ersekës. Reparti shqiptar dispononte vetëm 50 forca me armatim të lehtë. Ushtarët grek u futën deri 150 metra në territorin tonë. Pas një luftimi disa orësh, forcat greke u tërhoqën, duke lënë 6 të vrarë dhe 7 të plagosur, ndërkohë që pati humbje edhe në bazën materiale. Në arkivat e Departamentit Amerikan të Shtetit gjendet një dokument i qeverisë greke ku parashtrohet ndarja e Shqipërisë. Memorandumi ishte hartuar në 7 gusht 1952 nga Ministria e Jashtme greke. Plani ishte që Grekia të merrte okein për të rrëzuar regjimin komunist dhe më tej synohej ndarja e Shqipërisë. Pjesa e jugut deri në Shkumbin, sipas Megalides, e hedhur nga ministri grek Venizelos që në vitin 1919 i takonte Greqisë, ndërsa Veriu i takonte Jugosllavisë. Varianti tjetër ishte një protektorat ndërkombëtar mbi Shqipërinë. Ndërkohë vazhdoi përplasja Tirana-Athinë për ligjin e luftës. Shteti shqiptar me anë kanaleve të ndryshme diplomatike kërkon nga qeveria greke shfuqizimin e ligjit të luftës. Kërkesa u bë publikisht në gazetën Zëri i Popullit. Ndërkohë nga qeveria Athinës përgjigja ishte se për këtë gjë duhet vendos shtabi i përgjithshëm i ushtrisë greke. Një përgjigje që fare mirë mund të merrej si një provokim i hapur.
Në këtë kohë masat në kufirin greko-shqiptar ushtuan më shumë se sa zakonisht. Në vitet 1971, në duart e shërbimeve sekrete shqiptare, do të binte një agent grek që kishte luajtur rolin kryesor në çështjen e Borjo Epirit. Sipas dëshmive të njerëzve të shërbimit shqiptar, agenti me emrin Papastrati, i cili ishte një shqiptar me origjinë greke, ka zbuluar një pjesë të planeve se si vepronte organizata greke antishqiptare për çlirimin e Borjo Epirit. Thirrjet antishqiptare nuk kanë qenë sporadike. Shpesher mediat greke kanë demonizuar faktori shqiptar për çështjen e Epirit. Sekreti zbulohet vitin e parë nga kryeministri grek Konstantin Mitsotakis. Sipas tij, në Ministrinë e Jashtme të Greqisë ekziston një fond special që u shpërdahet mediave për ndryshuar raportimin e lajmeve mbi realitetin shqiptar. Ky fond veç parave shpërndante dhe lajme për media në lidhje me synimet e Shqipërisë së Madhe. Në vitin 1987, Qeveria Papandreut kërkon që të nxjerrë jashtë përdorimit ligjin e luftës mes Shqipërisë dhe Greqisë, por kjo nismë që mund kishte shkrirë akujt mes dy vendeve nuk u pranua nga parlamenti helen. Në një intervistë të presidentit të asaj kohe Ramisalia në vitin 1991, u bë shkak një seri deklarata shtjera dhe notash proteste mes Shqipërisë dhe Greqisë. Një grup gazetarësh grek pyetën presidentin shqiptar lidhje me çështjen e pakicave kombëtare, kryesisht për ato greke në jug të vendit. Alia u kujtoi gazetarëve se ka dhe pakica shqiptare në Janin dhe Çamri, të drejtat e cilave nuk janë zbatuar nga një shtet demokratik si Greqia. Ministri i Jashtme greke e cilësoi këtë si një provokacion. Në 28 qershor 1993, prifti grek Kristosomu Majdonis u shpall person non grata dhe u dëbua nga Shqipëria. Si pas autoriteteve shqiptare, shkak ishte propaganda antikomtare që bëri ky prit në Gjirokastër, duke shpërndarë në kishat ortodokse hartat Borjo Epirit, ku jugu i Republikës së Shqipërisë paraqitej si Greqi. Athina reagoi ashpër duke akuzuar direkt presidentin shqiptar për këtë incident. Më 14 korrik 1993, kryeministri grek Konstantin Mitsotakis paraqet një plan për jugun e Shqipërisë të përbërë nga 6 pika. Plani ishte hartuar nga këshilltari i tij Nikolas Gejç. Në dokument kërkoi që Shqipëria të përmbushte drejtat e grekëve etnik me banim në Shqipëri, të pranonte rikthimin pa kushte të priftit, të hapte shkollat greke në Shqipëri, edhe jo vetëm në zonat minoritare, të regjistronte popullsinë si Epiri, të merrte të njëjtin status që do të merrte Kosova. Një neni projekt kushtetutës shqiptare të vitit 1994 përjashtonte mundësinë e zgjedhjes në krye të kishës shqiptare të një peshkopi i cili nuk ishte në shtetësi shqiptare. Kjo gjë nuk u pëlqye nga kisha greke, që kishte emëruar në Shqipëri krye peshkopin Anastas Janullatos, i cili nuk ishte në shtetësi shqiptare. Më 10 prill 1994, në orën 02:40, një komando greke prej 8 personash me uniforma të ushtrisë greke hynë territori shqiptar, në afërsi të fshatit Peshkopi, pra një reparti ushtarak. Komandoja vret në befasi ushtarin Arsengjini, kapitenin Fatmir Shehu dhe plagostre ushtar. Ishte publikimi gazetës Tirana Observer, të cila si u referova. Faleminderit.